Qëndrimi juaj është kundër, pra i TKZ-s është kundër për shkak se po bëhet ky evenimenti pra midis Shqipërisë dhe Serbisë për 2027. Po për sa i përket ndeshjeve të tjera, ndeshja përballje që pat Shqipëria me Serbinë, në Serbi atëherë që u bë buje madhe mediatike gjithandej, ai agresioni që patën dhe serbët që u futën direkt gati. Çfarë është qëndrimi për sa i përket ndeshjeve që ndodhi atëherë, ndeshjet e tjera që ka pasur? Ku është diferenca pra midis një ndeshje Shqipëri-Serbi dhe një kompeticioni kaq të madh siç është edhe organizimi i 2027-s? Ti po thua është pra ne po luajmë kundër Serbisë. Po, por ju nuk keni mbajtur një qëndrim apo jo? Po, në momentin që ne luajmë kundër Serbisë është UEFA që e cakton, sepse hidhet shorti dhe ty të bjen të luash. Ne sido që tjetë po ta marrësh, jemi armiq jashtë edhe aty je armik. Pra nuk është, por këtu je bashkëpunues, këtu po ecën në të njëjtën rrugë. Dhe po ecni për të njëjtin qëllim. Dhe se doja ta cekja edhe shparë, se thash nuk e dim ku është ndryshimi midis Federatës Serbe dhe shqiptare, se po na duket të njëjta, dhe të njëjta kështu po veprojnë. 2 herë kanë qenë raste që TKZ-ja nuk është leju për me qenë stadium. Një atë natë në Beograd, me 14 tetor. Po për të njëjtën kauzë, po për të njëjtën. Dhe TKZ-ja nuk u lejuan stadium sepse u zhvillu pa tifoza shqiptar. Ndoshta mos është dhe kjo. Dhe e dyta është duka që s'po na le në Air Albania në vendin ton. Apo Arena Kombëtare tash se ja kanë ndryshuar edhe emrin dhe nuk e kanë gjetur akoma si do ja vënë. Po presin të marrin edhe ca lek. Po jo, po presin ndoshta t'ia sugjerojnë, po t'ia sugjerojnë. Vëllezërit tanë serb. Besoj lekët që do marrin për arenë shpresoj t'i kenë nxjerr nga biletat që po i shesin edhe në tregëzi. Ka ndodhur një skandal i madh, gjithandej kudo ku flitet shumë aplikime, asnjë përgjigje. Tani kush do shohë ndeshjen këtu më? Unë them ta shpjegojmë pak nga fillimi këtë pjesën e biletave. Dhe pastaj do të kalojmë edhe tek ajo se çka do të organizojë dhe TKZ-ja, çfarë do të ndodhë. Prandaj unë e thash edhe në fillim, në fillim që e gjitha atmosfera do të ndodhi këtu jashtë stadiumit dhe jo brenda. Pra ajo që do të jetë fryma, jo këtu, por pak më do ta shpjegojmë pak më. Pak mani. Skandali biletave, kjo gjë biletat kalojmë pak ke organizimi që ti po merresh me këtë pjesën organizative të. Po merren çunat gjithë grupi i Tiranës normalisht. Tirana ka përgjegjësinë për ndeshjet që zhvillohen këtu. TKZ-ja e Tiranës po merret me duke qenë se s'do jemi në stadium si tifo grup. Ne kemi vendosur që mos të jetë askush, ti besoj e di shumë mirë që ose kam problem ta gjej një bilet, ta blej aq lek sa po shitet në tregëzi, duke qenë se po e blejmë për Inter, jo për kombëtarin që është detyrë. Por duke qenë se vendimi i grupit është që ne nuk do jemi në stadium, as do jemi në stadium. Dhe s'kam se si të jem në stadium. TKZ-ja të gjithë. Atëherë, vendimi është ky, kush do me shku personalisht mund shkojë. Përjashtohet nga grupi apo nuk është vendim që nuk është marrë, do e marrin. A që tradhtari që merr pjesë shkon në stadium, shef ndeshjen brenda, edhe nuk është aty. Jo, do thoja, kush shkon në stadium nga grupi, le të kaloj te ato që do na zëvendësojnë aty ku do jena ne. Dhe do na zëvendësojnë grupi LGBTQ+, që janë me ato do e vendosin për çështje diskriminimi, tash se po i diskriminojmë shumë ato ne. Gjithsesi, fokusohemi te është organizuar me gjitha kjo vetëm dhe vetëm për të përçuar mesazhet më denigruese për të përulur Shqipërinë kudo në arenën kombëtare. Në çdo lloj forme. Jo, në arenën kombëtare ata janë rregull, se për arenën kombëtare po bëjnë se. Jo, flasim për ata njerëz që kuptojnë që Europa e ka kaluar deri me kohë. Flasim ne, po flas për njerëz, jo por politiqërit dhe këta që janë dukurat këta tjerë pushtetarët e këto interesa gjitë, ato që kanë interesa më të mëdha dhe luajnë me ty, me mua dhe me gjithë ato se çka është interesi i të qenurit, njeri, qytetar. Ne mos hyjmë këtyre janë tema të tjera. Kalojmë ke skandali i biletave, aplikimet shumëta, asnjë përgjigje. Tani, ne normalisht si thash nuk na dhan bileta as me Andorrën as me këtë, me Anglinë. Dhe pak a shumë e dinim qa do note për ndeshjen me Serbinë, nga disa tentativa për komunikimi për të bërë pra çfarë po ndodh, si do reagohet, na kërkohet që të heqim dorë nga protestat, sepse kemi bërë edhe protestat të FSHF-ja për organizimin dhe mos të reagojmë, sepse ju bëni çfarë doni, ne do e bëjmë, por hajde ulemi dhe t'ju japim bileta. Jo zyrtarisht, se nuk e shkruajnë dot me email-at, sepse ne rrjetet e komunikimit, jo, unë nuk do e bëj lajm, unë do t'rregoj të vërtetën.
Dhe rrjetet e komunikimit ne I kemi gjithmonë zyrtare institucionale, kush tentoj që t'i prishte këto që të vendoste rrjete komunikimi personale me federatën, sot nuk janë më pjesë e grupit. Jo, ato nuk e them për to, por sa I përket grupimit nuk janë më pjesë e grupimit. Pra kushdo që ka tentuar të përfitojë në emër të TKZ-s dhe të vendosë disa relata personale, më mirë të vazhdojë mos jetë pjesë e grupit, sepse nuk është për përfitim personale. Dhe federata mendon një diçka të zgjuar, super zgjuar. Thot për shkak të mungesës së konkurrencës, sepse ju jeni grup, këtu kemi 22.000 bileta, ne u japim 2.000, ne prishim konkurrencën. Sepse kombëtari është gjithë dhe bileta do t'ja japim çdo shqiptar ka drejt I marrë. Pra kjo si logjik. Dhe thotë, në momentin që ne ju japim ju këto biletat, ne prishim konkurrencën, sepse lejmë disa të tjerët maksimumi sa është deri në 4 bileta mund të aplikojë. Deri në 4 bileta. Okej, deri diku, domethënë qëndron si logjik, si justifikim. Po. Dhe thotë ne do bëjmë gjithë përfshirje, pra që gjithë kanë drejt për të aplikuar për bileta. Aplikonit ju. U bë gjithë përfshirje, po kam aplikuar me të paktën 20 adresa. 20 adresa. Pra me njerëz që u kam thonë apliko të lutem për këtë sepse doja të konfirmoja. Zero, deri në këtë moment që po. O duke, ku jemi për azar? Ç'a bëhet? Momentalisht është ora që t'jemi koncis 7:53, 4 qershor. Po, deri më tash nga 20 karta ID-e që unë I kam miq, shokët, miq që kanë aplikuar dhe për vete. Që është po e lejuar. Absolutisht, sepse kanë kanë aplikuar në emër të vetë që po dinin do I merrnin për vete ata, do vazhdonin tërësitë e tyre. Dhe kush do të I merrte, kush do të si merrte, si ishte opsioni. Dhe askujt si ka dalë. Askujt. Ka dhe shumë të tjera që jo vetëm ne kemi dëgjuar, shumë shqiptar kjo është kryefjala se normalisht. Tash ç'a ndodh? Në momentin që ne do aplikonim në këtë lloj mënyre, pra e vendosim që ne 5.000 veta që jemi do aplikojmë në këtë lloj mënyre. Na dolën të 5.000 biletat. Ajo nuk të jep të mundësi zgjedhje, por thotë ti ke 903. Pra në këtë kategori, do mi marr bileta s'do mi marr. Ti ke S205. Do mi marr bileta s'do mi marr. Dhe u prishte grupimi. Dhe u prishte pjesa e grupimit. Xhaxhi, të lutem. Ikse filloi neshja. Ikse filloi neshja se kemi diçka të rëndësishme ne. Faleminderit. Na e ndërprej besoj se. Jo mëse e lejm po kështu si është edhe më bukur, se edhe ai nesër do të jetë pjesë e TKZ-s. Edhe pra shpërndani sa grupimi, shpërndahet sa jeni. Ideja jonë është gjitha që timi grup. Jo, mos më ndërprej. Mos më ndërprej që të ta marrë si logjik deri në fund. Okej, u vendos edhe kjo. U la dhe kjo. Okej, po vendosim të aplikojmë kështu. Po e bëjmë si çdoni ju. Nga 99% personave që unë di, që unë njoh, që kanë aplikuar, askujt nuk I ka dalë bileta. Dhe çfarë ndodh? Biletat pra asnjë nga TKZ si ka dalë. U jepën agjencive, u jepën miqve, u jepën administratës. Shko pak nëpër institucione. Në çdo bashki, në çdo ministri I kanë. Ka 4 bileta, ka 5 bileta I kanë marrë. Dhe po I nxjerrin treg, 300, 400, 500.